Jemi rikthyer në studion, në këtë pjesë të dytë kam kënaqësinë që ta ndaj studion në fakt me dy zonja të nderuara, profesioniste në punën që bëjnë, zonjën Armelida Shtiza, eksperte e pasurive të paluajtshme, investitore, ish drejtoreshe nivelit lart në zyrat e hipotekës. Armelida, përshëndetje, mirë se erdhe. Faleminderit për ftesën tuaj. Eliona Zhonga po ashtu është bashkuar me ne në këtë bisedë ku do të flasim për ecurinë e tregut të pasurive të paluajtshme, si njohse po ashtu shumë mirë e tregut. Eliona, përshëndetje, mirë se erdha. Përshëndetje, faleminderit për ftesën dhe sezon të mbar. Faleminderit dhe shpresojmë ka nisur mirë ky sezon, shpresojmë që të vijojë me në të njëjtën formë pra rrugtimin. Dua ta nis Armelida bashk, duke qenë se këto muajt e fundit duket sikur ka një lloj stagnacioni sa i takon ecurisë të tregut të pasurive të paluajtshme. Edhe kur them stagnacion, e kam më shumë tek çmimet, edhe jo tek transaksionet. Pra, ka një ngadalësim të rritjes së çmimeve. Rezulton edhe për ju që e ndiqni këtë gjë? Atëherë më apo jo domosdoshmërisht, është një percepim nga jo, kënaqësia tretë që kënaqësia ime momentalisht, do të thënë veçantë është se fillon me kryfjalën stagnacion, do të thotë ndalim, sepse të gjithë qytetarët e Republikës së Shqipërisë, si dhe investitorët e huaj, si dhe diaspora e onë që jeton jashtë kufive të Shqipërisë, pret që të kitë rënje të çmimesh. Unë e them me garancit plot personale, me një eksperiencë shumë të gjatë, që çmimet nuk bien. Pavarësisht se disinformimet të përmendura të caktuar nga agjent dhe nga ekspertë në thonjë se është dalë. I konsideron disinformime? Pa, patjetër. Patjetër, dhe ky është domethënë një këto lajme që paralajmëron një rënje të çmimeve? Patjetër, absolutisht po. Çmimet nuk do bien. Momentalisht që neve po të flasim vetëm për një bilanc të 2024-s, në krahasim me 2023-n ose duke filluar që nga koha e pandemisë që kishte një bum të madh rritjesh në nivelet 2021, 2022, 2023 dhe tash 2024 që kemi pak të kurje, që ne vendim gjithë si real estate, gjithë si investitor, që ka tërheqje të tregut të blerjeve, është momentale, për vetë faktin, sepse inflacioni dhe rivlerësimi që pritet në muajin shtator, që është miratuar nga Parlamenti Shqiptar, i ka frenuar transaksionet e shitblerjeve. Po me përjashtim të zonave elitare të Tiranës, që unë i kam thënë disa herë në media dhe në intervistat të caktuara, dhe të Bregdetit, që absolutisht jo, vetëm 15-20% që unë, nga statistikat që unë bëjë si kompani, unë i shikoj vetëm në rritje. I shikoj vetëm në rritje. Dërko, Eliona, konstaton të njëtën gjë për nëntëmujorin e parë, le temi të këti viti, një lloj të kurje, të tregu të pasurive të paluajtshme, që vjen nga inflacioni, edhe fakti që është prezentuar një nismë, si që është ajo për rivlerësimin, me 3%, që si pas gjasave do tjetë 5%, që është paralajmëruar nga kryeministri, kanë ndikuar, le të themi, në të kurjen e tregut pasurive të paluajtshme, në të kurjen e transaksioneve. Po, hidhja një sy statistikave që kanë nxjerrë dhe Komisioni Europian dhe disa statistika tjera lidhur me çmimet, me ndryshimet e çmimeve në të gjithë sektorin rezidencial në Europë. Që do të thotë, në qoftë se ne momentalisht në fund të 2023-shit kemi vënë re që ka patur një qëndrueshmëri të çmimeve dhe jo rritje, pra nuk kemi patur rritje të vazhdueshme të çmimeve për blerje të apartamenteve. Me një diferencë të konsiderueshme, se pak rritje kemi pas. Ka qenë fundi i 2023-shit, jo, për të vërtetë, ka qenë një rritje. Fundi i 2023-shit në vëzhgimin tim ka patur pak qëndrueshmëri dhe tremujori i parë i 2024-s e ka ndier një rritje fare të lehtë diku me 1% në raport me çmimet e periudhave paraardhëse. Dhe këto ulje të çmimeve, që më janë vetëm faza të leta kalimtare që ndikohen nga, influencohen nga elementë të tjerë të ekonomisë, kanë ndodhur gjithashtu edhe në Francë, po shikoja që çmimet... Gjermania po ashtu, kanë ndodhur në disa nga bashkitë e Portugalisë, por çuditërisht çmimet në Amerikë janë rritur, që do të thotë janë rritje ose ulje të leta që prekin ekonomi të ndryshme në periudhe të ndryshme të vitit. Kthehemi te ne. Jo domosdoshmërisht ne mund të kemi të njëjtin fakt, por ama ato kanë impaktin e tyre edhe në çmimet e real estate. Unë më fal Elona që po ta ndërpres. Nëse më lejoni, unë do kërkoja çdo individ, qoftë investitor, qoftë edhe një klient i thjeshtë që do një apartament banimi ose një vil pushimi ose një apartament pushimi si shtëpi të dytë apo të tretë, të bëj vetëm një bilanc që nga 2008-2009, që ishte kriza e parë ekonomike e Amerikës, që pastoi në tregun
dhe ngërcin e rritjes të çmimeve dhe mos të transakcionet e erë pashershme që kryeshin në Amerikë nga 2008-2009, po të shikosh një lloj diferencë deri tani gjithë çmimet globale, do të thënë 50-60 vite janë vetëm në rritje. Mm-hmm. Nuk ka, do të thënë, rënje të tregut global në pasurinë e paluajtshme. Nuk duhet të presim që do të ketë absolutisht, jo, rënje nuk do të ketë, por kundrazi unë e them me garanci të plotë si ekspertë, nuk mendoj që do të dalë gabuar që do ketë rritje edhe një 50 vjeçare për Shqipërinë, për vetë faktin se unë kam thënë, Rita, rritja që parashikon është e frikshme. Është e frikshme, po deri tani më ka dal nga statistikat që unë kam treguar. Sepse unë kam thënë në 2020-ën kam thënë jo, më fal, Elona, unë kam në intervista të perceptuar në atë shtet aktuale, po ndoshta pas një 10 vjeçari do duken normal. Ne pikërisht do ja të kapja, unë sepse ne jemi akoma në fazën e investimit 10 vjeçar. Nuk kemi si Vezdeu, si Europa dhe si po flasim si Amerika dhe vendet e zhvilluara shumë para nesh. Neve kemi edhe 10 vjeçar kohë që neve të investojmë. Dhe tregu i pasurisë paluajtshme, po flas për zonat elitare të qytetit të vendit dhe për zonat e rezidencat luxury që projektet që janë shumë të vlerësuara në rivjerën tonë do arrin deri në 40% brenda 5 vjetëve. Këtë them me garanci të plot. Si nga 2020-a deri në 2023-shin që kishte një diferencë të madhe të transaksioneve të shitblerjeve që nga vilat, që nga apartamentet në këto rezidenca luxury dhe janë sot të i vendit tuara që kanë një rojë rritet të tjilë, edhe këtë 50 qare do kemi, sepse kemi qenë një vënd i pasvulluar nga infrastruktura, nga frika investitorëve të huaj për të investuar në Shqipëri, neve kemi 5 milion, për të atëm prafësisht, që vinë në vit vizitorë, që vinë si turist. Unë vetë kam marë pjesë me kompanin time në Panajirin Ndërkombëtar, që ishte shumë i favorizuar, që u bë për herë të parë ke ish piramida në Tiranë, dhe aty neve vizitorë, turist që ishin kalimtar, neve na u bën klient. Po, shfaqin interes, sepse shofin tregun e rritjes të vlerave të këtyre pasurive, shofin dhe një shtëpi para banimi për në Tiranë. Po flasim për qytetin dhe për zonat elitare. Jo vetëm ambiente, le të themi biznesi apo për të ngritur 40% e ekonomisë, mendoj unë. Por edhe për të jetuar. Po edhe për të jetuar patjetër që po. Nuk janë vetëm emigrantët që jetojnë. Po, ne kemi shumë klientë huaj në 80% të portofolit të blerësve, ne kemi të huaj. Të huaj për presupozohet që janë edhe shqiptarët të Shqipërisë, por që nuk janë rezidentë të Shqipërisë. Kemi dhe tuaj që e duan një apartament, një vilë pushimi, qoftë në Bregdet që në zonat elitare. Dhe kërkesa oferta deri në 40% të duken në skenar ogurzi për realitetin shqiptar. Unë nuk do ta merrja mundimin që të parashikoja, sepse unë jam me parimit, që ekonomistët studiojnë shifrat dhe tregun, nuk bëj dot parashikime kaq të sakta realisht. Domethënë që të them 40 apo 50. Unë bëj një parashikimi nga eksperta ime. Dy dekada pjesë. Por unë bazohem tek një krahasim që e bëri dhe kolegja pak më përpara. Nëse ne do hidhnim një vështrim tek çmimet e 2008-s në raport me tani, çmimet në të gjithë botën janë rritur mesatarisht 46%, që do të thotë kushdo që blen sot i ngelemi, nëse ndodh një gjë e tillë edhe në Shqipëri. Nuk bën habi. Është një vend në zhvillim. Ose më fal, edhe një pyetje tjetër të ndërpres, po të bëj një bilanc ato që kanë investuar para 7 vjetëve, para 50 vjetëve, para 10 vjetëve, para 8 vjetëve. Jam bë pishpan që e kanë bler, thotë si s'kemi bler një pronë tjetër të dytë. Dhe kjo rritë tendencë e rritje do jetë, unë mendoj që kemi dhe 10 vjeçare kohë, se kemi qenë në vëndi pas bulluar, në një kohë që kemi një rivjerë të mrekullushme, në një kohë që kemi klimën të favorizuar, jemi vëndi pas bulluar nga shumë të uaj, që neve fatmisisht tani po na bëjnë klient dinjitos dhe klient të shëndetshëm, të mu. Në vim të klientëve dinjitos që ne na vinë nga jashtë, kam një vëzhgim të lehtë që e kam bërë gjatë kësaj periudhe, një konstatim, shumë të huaj jo shqiptarë që jetojnë jashtë, por të huaj, me portofole shumë serioze për të investuar në Shqipëri. Kërkesën e parë që kanë kur shkelin në Shqipëri është për të kuptuar se në çfarë habitati apo klime biznesi ata do të vinë dhe do të investojnë. Në fakt çfarë i tërheqin? Po, këtë doja të listoja. Domethënë gjëja e parë që ata i tërheqin është natyra dhe ambienti i biznesit ku ata do të vinë dhe do të investojnë. E dyta është rentabiliteti i pronës, që do të thotë nëse ata blejnë një pronë sot, po them 100.000 euro. Sa do ta ketë ajo kthyshmërinë brenda vitit? Pra është rentabël apo nuk është rentabël, sepse bëhet fjalë për klient. Dhe këtu futet ajo që perspektiva e tregut. Sigurisht, vetëm për sa i thet investimi i parë që ato bëjnë. Është investimi. Qerat janë rritur shumë vetëm nga kërkesa oferta. Nuk ka më apartamente, nuk ka më vila rreth për qark Tiranës po flas, jo më në bëritet që janë gjithat përnotuara nga turistë të huaj që janë bërë sot klientë. Pra, dhe do me thënë rentabiliteti është i dyti në vëzhgimin tim. E treta është
pjesa sa do të vlente kjo pron në harkun kohor të 10 viteve për të dalë te logjika që dhe të huajtëve kur vinë dhe blejnë me një vlerë të caktuar janë të vetëdijshëm që kjo mbas 5 viteve apo një dekade të plot, kjo pasuri, ky aset do të ketë patjetër një çmim ndryshe nga ky sot dhe që do të jetë me një vlerë më të lartë se ajo e blerjes sot. Mund ta parashfryzuar. Ata mund të mos ta parashikojnë se sa mund të rritet, por ama që e shfrytëzojnë, e japin me qira, investojnë dhe në të ardhmen prapë do ta shesin me diferencë. Janë investime të frytshme dhe investime që çdo njeriu që ka një rrugë kapitali financiar, si me kreditmarrje, që është një pakicë shumë e vogël pak nga klientët tanë që janë klientë blerës, nuk para e aplikojnë, por kursimet e veta shumë vjeçare që kanë profesionet e veta specifika dhe biznesin e tyre, ato e kanë gjetur investimin e duhur duke qenë të parët si klient për të pasur një vilë pushimi, sot ke mua, për shumë vitesh ato janë bërë klient investitor në bregdetin shqiptar. Sepse i japin dhe më qira, dhe ishin sa për çmimet aktuale. Absolutisht jo. Bilesnimi të varë për... Ja, ju a bëjmë një statistikë të thjeshtë, Për para edhe si jemi në raport me vëndet e rajonit. Po në raportet, neve jemi zemra e mesdheut. Neve jemi lokomotiva, themun, e një investimi të duhur ke pasurit të palyshme. Pse? Sepse duke vëndet fqinë që kemi, Malizi, Kroacia, po të klikosh në kërkimin e një apartamenti ose të një vile, neve jemi akoma të varëfër në referencen e tregu sot të shqitberi së pronës në një rezidens lakshëri në bërgdetin shqiptar. Në qëse neve jemi mësëtarish 2.100 euro me të katëror në përgjësi e një apartamenti, qovë ditin adratik, qovë në detin jo në rivjerën ton, ati janë nga 7.000 dhe në 10.000 euro me të katëror. Në qëse unë sot si investitore kam një vilë në një rezidens lakshëri në gjinë e lalëzit, pikërish për këtës, përse, po flasë vetë në momentin si ku jam unë klienti a shqitës, përse është portofoli im shqitës si investitore. Kam vilën 730.000 euro sot me 300 metrë ndëtim dhe 505 metrë trual. Në i kohë që në Kroaci bën 8 dhe në 10 milion euro, kjo distancë 20 metra që kam unë me vijen bërgjëtare në një nga rezidencat, në rezidencat më të ndajat Balkani që është vlesuar në gjirën e lalëzit në Hamalaj. Ja ku është diferenca shumë e thjeshtë, pse do kemi neve akoma tendenca e rritjesht në vlerat e pasurisë palyçme. Po flasë gjithmonë për rezidencat lakshë, real estate dhe për zonat e vitare të tiranës. E vetë nga gjë, edhe ta përfundoj si statistikë, e vetë nga gjë që nuk do ketë rritje për mendimin tim, janë zonat periferike të tiranës. E kanë arritur pikun? E kanë arritur. Për mua, duke krahasuar me vendet e Ballkanit, të flasi dhe Elona, për mua nuk kemi ku të shkojmë më tepër. Me 1200, 1300 euro, 950 për shkak të bulevardit ri, e kupton, janë në... Dhe unë gjykoj që do ketë një qëndrueshmëri ke këto çmime bazuar edhe tek stopimi i transaksioneve që kanë ndodhur, sepse klientët nga data 15 maj mos gaboj kur është dorëzuar propozimi drafti për pjesën e rivlerësimin me taksën e reduktuar 5%. Ne kemi patur një le të themi ngurtësim të pjesës transaksioneve të shitjes pikërisht sepse shitësit presin. Dhe kjo gjendje e shpritjes, pra është reflektuar fakti që ka një nismë për rivlerësimin përkundrejt një detyrimi. Edhe kjo është një pikë që duhet ta prekim për të ndihmuar qytetarët, ose edhe 5% që nuk është pak për mendimin tim me eksperiencë që vjen nga ish punojse. Por ministri lart kuptohet që do të rishikohet dhe mund të jetë 5%. 5%. Sepse në fillim ishte nga Verina Gjylameti ishte propozimi për 3% që është një nga deputetët dhe miratimi është bërë 5%. Dhe 5% që për mua, si eksperte që vinë dhe nga ishë kadastra Sivens, ka qenë 1%, 2%, 3%, ashtë u bë 5. Dhe 5 dhe... Dhe me paralajmërimin që do tjetë amnistia e fundit? Jo, e fundit nuk do jetë, sepse nuk dihet, sepse atë amnistin e fundit e vlerëson parlamenti një qeverie tjetë që mund tjetë mas 10 vjetëve nuk është kjo e pushteti, mund tjetë një tjetë. Kjo majorante... Që mund tjetë e rinvesim, jo këtu nuk duhet të rëmë qytetare, sa do që të ndëgjoni, se asë njerë nuk dihet që do jetë kjo qeveri, por në pushtet, kemi të caktuar që të ketë më amnisti të tillë. Po prapë, unë mendoj që 5% që i rivlerësimit të një pasurie të palyçme, ne jemi nga vendet më të larta për të atim fitimin. Që nga 5% që dhe që nga 5% që. Për shumë, të gjej një rast të thjeshtë, Italia e bën në rivlerësimi një në 10 vjetë. Nuk ka tarifa ka shtë larta sa neve. Neve me ekonomin që kemi. Gjatë shëndërzërat që ke kërkuar që të rishikohet dhe detyrimi tatimor që ne aktualisht kemi për çdo transaksion, pra kemi 15%. Shumë i lartë. Në mënyrë të vazhdueshme ke kërkuar edhe në studion e emisionit Box to Box që është një taks le themi, një tarif tetë e lartë për xhepat e qytetarëve dhe
Sepse është një sekret shumë vogël dhe shumë i kuptueshëm si për qytetarët, si për qeverinë sot që nxjerr në 31 korrik të 2023-shit nxjerr tarifa referenca shumë të larta edhe për Tiranën. Ndërkohë që për shkakun që nuk është parë bëjë. Qytetarët do jenë plirë për invazion pastaj. Jo, nuk ka si qytetari të taksohet, nuk ka si qytetari të taksohet me një 15% tatim fitimi në një kohë që do thotë tregu është rritur. Po, është rritur tregu, sipas bilanceve që bëjmë neve si ekspertë agjensive real estate, si dhe noterët, si dhe ASHK-t vendore, PKC-t. Por, në këtë moment, a i qytetarë, në që se shetë për shumë, e ka ble me 1.000 euro me të katërorë, për marim një ras konkret që timi dhe shumë të thjeshtë për publikun, në që se ka ble 100 metra me 1.000 euro me të katërorë dhe e shetë sot mas 15 vjetëve me 2.500 euro me të katërorë, kjo nuk është vlerë shtuaj që shtetit duhet i marri tatim fitimin për 50% e diferencës që bëhet nga 1.000 dhe ke 2.500. Se kjo qytetarë, në që se sot e shetë 2.500, me këtë rëj shume, në vlerat e rritjes, e ka fajn inflacioni, nuk e blen do të më në të njëtin vënd në një palatë të ri me 2.500, po ka kapëcuje, ka shkuar 4.000. Do të që qytetari i thjesht, nuk është se ka vlerë tatim fitimi, po këtë shumë që a i eshet nga 1.000, 2.500, do të bëjnë diçka më të re, dhe prapë vlera e të regu dhe aty është rritur. Më thë, nuk ku e ka fitimin qytetari, që ti e takson me 50%, që ti e takson të ashtim e rivlesim 5%, maksimumi duhet ishte 2.5 e rivlesimit të pasurisë palyqme, për mendimin të. Me gjatë të, qa impakti do t'japi, sepse ne kemi folur për domosdoshmërinë e nismave t'ila, janë dërmarë 4 amnisti, pra që reduktojnë detyrimin. Kjo është e pesta. Kjo është e pesta. E pesta. E pesta. E pesta. E pesta amnisti që miratohet. Çfarë impakti do t'jap? Do të ketë qytetarë që do të shprehin interes për të rivlerësuar, se ka edhe keq kuptime në fakt në këtë, shpesh qytetarët dëgjojnë amnisti edhe i drejtohen zyrave. Në qoftë se ke rast për ta shitur, atëherë kryen, në qoftë se dua ta qartësojmë që kush është gjynaf sepse po. Fjala amnisti në gjykimin tim është një fjalë vetë, kjo vërtet është rrejse, por kjo mbar pak paqartësi brenda. Në fakt procesi në vetvete është një proces që përafron çmimin e blerjes një aseti me çmimin real të tregut sot. Por ama të çmimit të regjistrimit këtij aseti, ti dikur e ke regjistruar me 5 lekë, sot ajo shitet me 7. Diferenca ndahet me kaq. Vetë e përafron. Nuk, domethënë shteti nuk i fal diçka amnisti qytetarit. Thjesht ai bën rivlerësimin. Jo, po shton edhe buxhetin. Më falni, ai shton buxhetin arkën e shtetit në këtë rast. Dhe pikërisht këtu ishte një moment që juve si gazetar e për të mbushur arkën e shtetit. Po, patjetër po, pse prandaj edhe shteti ka interesin e vet në këtë rivlerësim, sepse shtohet buxheti i shtetit duke rivlerësuar. Atëherë unë qytetarëve do t'ja thoja, nëse keni ndëmend që ju të bëni një transaksion shit vlerë të pasurisë që duhet ta rivlerësoni. Nëse jo, mos e rivlerësoni. Domethënë, nëse un kam dëmend të shes apartamentin ose vitin tim të banimit, un atëherë duhet ta rivlerësoj që tatohem më pak në transaksionin që do kryej. Por shumë nuk e kam për ta shitur apartamentin. Jo domosdoshmërisht që do thotë un do ta rivlerësoj. Pse? Jo, sepse përfituesit e dytë kategoria e dytë tjetër. Po, edhe nuk kam plan për ta shitur, megjithatë e konsideron. Ta dëgjojmë shpjegimin. Po, jam një qytetare që nuk po shes sot, sepse nëse do të shes sot dhe kam pritur këtë muaj derisa ta aprovohet dhe fundi shtatorit këtij viti deri shtatorin tjetër, kam kohë që ta bëj rivlerësimin, sepse këto ishin edhe detajet lidhur me fushatën e amnistisë. Do ta bëj, patjetër, nëse dua që ta shes, por unë jam një qytetar që nuk dua ta shes pronën time, por dua ta përdor si kolateral për të gjeneruar kredi dhe për të investuar në projekte të mia. A kjo po? Që do të thotë, ka një arsye, pra ka një arsye, jo kot. Kot jo. Unë në rregull, domethënë, zonja Elona, do që domethënë nga 100.000 euro, nëse më lejon, do ta bëj domethënë me një vlerësim që bëhet në studio private, e bën 250 se fut mobilimin në vlerën e shtuar të këtij pasurie të palyeshme dhe pastaj në bazë të këtij vlerësimi në bank ti me anë të kolateralit që është risku kjo pjesa e bankës, ajo ti jep një ujë kredi 7% dhe ti vlerëson 7% e 250-s. Jo 7% e 100-s. Domthon prapë është një arsye, jo kot. Ndihmon qytetarët që janë ndërkohë në me kredi.
Ky rivlerësim? Sigurisht që i ndihmon. Sigurisht, sepse mund të marrin linja të reja kredish për të investuar ose për të realizuar mirëmbajtje të ndryshme të pasurive të tyre të pajtueshme. Patjetër duhet të ketë një qëllim. Pra jo domosdoshmërisht është kjo. Një qëllim. Mendojmë që të kenë arsye për të arsye më të. Nëse do të thonë dy pika janë, nëse ti do ta rivlerësosh atë pronë, po ta përfituar këtë rivlerësim, po ta përfituar se çdo individ e di vetë, çdo qytetar e di vetë, që në bazë të këtij rivlerësimi ai përfiton diçka financiare, qoftë ke aplikimet e kredit marrës, qoftë këto transaksione të shitjeve, ka arsye të ndryshme. Atëherë po, po kotë të rivlerësoj pronën nuk ka pse, sepse rivlerësimet, referenca për metër katror, siç u bën tani me 31 korrik të 2023-shit, mbas 2 vjetësh, mbas 1 viti, mbas 3 vjetësh, mund të ndryshojë sërish. Dhe ky rivlerësim i ka nikur shumë qytetarëve dëm, sepse kanë dalë referenca të reja, tatim fitime të reja e tjera më radhë. Se mund të ketë nga ata qytetar që sa herë që ka pasur amnisti të tilla, nisur nga përfitimet, nisur nga kuptimet, mund t'i kenë kryer këto amnisti, ndërkohë nuk kanë përfituar asgjë, që do thotë banesa nuk e kanë shitur, nuk e kanë përdorur le të themi për të kërkuar një kredi tjetër apo mënyra të reja kreditimi, apo për ta lënë kolateral, siç përmendë, pra mund të ketë ndodhur që një qytetar të ketë kryer rivlerësimin përkundrejt këtij detyrimi tatimor pa pasur asnjë përfitim. Kjo mund të jetë një rast për të t'i dalë përpara, le të themi ne, çfarë do lloj papriture për të shitur pronën. Por nëse qytetarët kanë likuiditet dhe mund ta bëjmë pagesën e diferencës 5% shit në këtë rast edhe mund ta realizojnë është një iniciativë personale. Pas çmimeve të referencës, ku është më e theksuar dhe ku do të jetë më e ndjeshme? Le të themi edhe ku është më domosdoshme? Mendoj unë do të jetë më e ndjeshme. Është më domosdoshme që të bëhet rivlerësimi. Atëherë unë mendoj se Tirana ka çmimet e reja të referencës. Tirana është nga të vetme zonë vetë që zona caktuara, zona i zhbllokut ka pasur. Veç dy zonave të gjitha janë rivlerësuar dhe kanë referenca komplet të reja, komplet. Nisur nga këto çmimet e referencës, kujt do t'i shërbente më shumë rivlerësimi? Rivlerësimi për mua do t'i bëjtetit. Unë jam me bëjtetin të para, sepse bëjteti akoma nuk është vënë me referencat e reja që pritën të bëhen. Nuk ka çmime dhe vlera e tregut aty si për qeverinë, si për qytetarin vet, për të më januar tatim fitimit, është shumë e rëndësishme për të rivlerësuar pronën. Do të proces sepse u paralajmërua në fakt para se të kishte një draft për rivlerësimin dhe për amnistin, u paralajmërua që pas ndryshimit të çmimeve të referencës për kryeqytetin do të fillojnë bëjtetet. Edhe të bëjtetet. Që pritet të fillojnë, por që akoma nuk ka ndodhur. Që duhet paraprihet. Patjetër, miratimi i kësaj amnistie që është që do të kalojë në muajin shtator të paraprihet nga çmimet e reja të referencës që t'u jap mundësi atyre që kanë. Kjo është amnisti fiskale për mua se vlerësimin dhe pastaj patjetër. Për mua është shumë e rëndësishme për të njohur dhe tregun e vërtetë të vlerat e vërteta, po të qisë ato aplikojnë vetë një grup ekspertësh nga qeveria që do të bëjë një rivlerësim të bëjtetit, po të pasurin në vlerën reale. Dhe rivlerësimi në këtë aspekt, për mua ka shumë rëndësi qoftë dhe ato që janë me kontrata si përmarje, që nuk kanë marrë akoma certifikatën e punësis nga firmat dhe dëtimit në projekte dhe resorit e luksoze në bëjtetin e jugut, ose në bëjtetin adriatik të gjithë lalëzit, e diri në Kësamil, duhet pa tjetë të bëjë në rivlerësimin e pronës tyre, sepse referencat e reja që të vendosen me këtë roj drafti që nuk është miratuar akoma, si referencat e reja për zonat bëjtetare, do të ndimonte shumë duke bërë rivlerësimin tash momentalisht në shtatorë dhe në shtatorë 2025-s. Pra do të ishte një do i menjanonte tatim fitimin më të pak sepse ato patjetër që janë investitorë në thonjza që duan të riblejnë të shesin ose të japin me qira dhe patjetër një klient im nëse ka blerë një pronë, ka filluar me një apartament, sot ka blerë një vilë, sot kërkon dhe një tokë, sot që kërkon dhe një hotel në bëjtetin shqiptar nga statistikat e bilancëve të mija, ato janë janë bërë padashi investitor dhe më janimi i tatim fitimeve duke rivlerësuar me këto referenca për metër katror që janë de facto tani, do të ndimon të shumë për mendimin tim në rezidencat lakshëri të bëjtetit dhe në zonat elitare të Tiranës. Këto vonesa deri në zyrtarizimin e nismës janë penalizuese sepse përmendëm pak që ka një lloj të tillë që pas lancimit dhe prezantimit të nismës ligjore që është vërejtur, kjo është ndier. Tani u than muaj shtator, po jemi data sot është një kryeministri ka thënë, kryeministri i Republikës Zoti Edi Rama ka thënë shtator dhe shtator. Ne veprisim akoma se është miratuar 5%, po as ASHK vendore nuk kanë marrë njoftim, as fitore zyrtare nuk ka dalë absolutisht. Çdo vonesë do të ishte penalizuese.
ndoshta e pritjes, le të themi kjo gjendja pezu, ndikon edhe ke transaksionet, ndikon edhe ke emergjencat që mund të kenë pronarët, edhe tek vendimet që kanë bler si për të investuar dhe njëkohësisht unë vërej që kanë rritur pak edhe tensionin ke agjencitë imobiliare, te agjentët vetë, sipse pezullimi i transaksioneve japin efektin tek mungesa e fitimit për palët që janë ndërmjetësuar. Ke neve si agjenci imobiliare, si real estate, janë premtuar disa shite dhe presin që pala shite të marri rivlesimin e një katele pasurie me të drejt, që mos paguaj sot diferencën e tatim fitimit 50%, po prejt 5%. Neve jemi blokuar komplet. Janë të mbyllur asit transakcionën shites, ndërko që një blerë si uaj thot që fa për bërët, sepse aji nuk e presupozon të rëngërë që, ne kemi thënë në shtatorë si pas medjave që kemi të gjua nga Kryeministri i Vëndit dhe kemi lënë në pritje, po këto nuk ndikoj shumë mirë dhe këtë regujon, se ne kemi më shumë investitorë të uaj në e si agjensi imobiliare dhe atë të rëmben. Ashtë për tebe që ke mua ndodhë një anë tjetër, pakton me ekspertizën time si ekspert e pasurit paluqme, disi formimin që ndodhë nga agjensit e tjera, që unë i rëjë shumë suksesit të gjithve, personajet e investitorëve të huaj që vinë dhe të kasin basi takimeve të shumëta që kanë bëma gjësit e tjera, mua më marrin konti me të shpikuarit e ligjeve, e kupton, e frikjes që ato kanë dodur, dhe më thonë, dhe unë filloj nga fillimi se si funksionon në regull një transakcion shqitbire në pasurit e paluqme. Nuk janë të njohë fare. Në ndoshta duhet ta diskutojmë dhe njërë tjetër. Kjo është një problem shumë i madhë për mua. Thoja pak më parë, që farë pëlqenë kështë Shqipëria që ishin atë problemet. Po, arsyet që rëndita. Dhe arsyet që rëndita. Dhe një nga gjërat që nuk më ka ardhu shumë mirë kur e kam dëgjuar, ka qënë kultura e një shërbimit u ullët. Dhe kultura e një shërbimit u ullët, ato përshinë edhe më nërë... Edukata e menaxhimit, si lëronë pozitiv, do me thënë... Ne që dojmë të pjesë... Ato vlerësojnë shumë klimën tonë, vlerësojnë vëndim, vlerësojnë faktin që ne jemi në zhvillim, tentojnë dhe kanë interesin e madhë që të blejnë për shumë konkretisht në Vlorë, duke unisur nga infrastruktura, nga aeroporti që do të ndërtojë. Dhe shumë element të tjerë që për ne janë pozitiv. Çmimet që nuk janë shumë të raport... Menaxhimi disa hoteleve dhe menaxhimi i do infrastrukturës, çdo gjë është okay këneve. Gjitha janë të lidhura. Domethënë qoftë kamarieri që ato përballen, e kupton? Kjo është një lloj çik mungese që në vim të logjikës së. Po që dekimin e curies si bëm të mirë të zhvillohet. Cilësia e shërbimit që ata marrin, edhe nga agjentë të ndryshëm, edhe nga kamarierët, edhe nga njerëzit që bëjnë hospitalit në Shqipëri. Për fatin tonë të keq, unë kam konstatuar që efekti i sjelljes tonë, pra sjellja jonë për kundrejt të huajt që vjen dhe investon, nuk ka rëndësi edhe 5 euro për të blerë diçka në një lokal, ne nuk e kemi, pavarësisht se ne jemi popull shumë i pritës, nuk e tregojmë këtë gjë. Mund të jetë një mungesë edukimin, se si menaxhohet, nuk e dini si të marri një hotel. Kjo futet ki pisa e turizmit dhe marketingu, ndë i përstojmë një pasurit e paluqme. E mua personalisht, edhe tregu pasurit e paluqme. Po jo, edhe kjo pa tjetër. Shërbimi ke pasuria paluqme. Ne kemi në gjithdo sektor. Pa tjetër, pa tjetër. Shërbimi dhe në real estate, edhe më njëra se si oproqët nga një agent. Pikërisht kjo është, sepse ajin qësë aty të shpenzoj 10 dolarë, ose një 50 dolarë, për edhe së ngili knaqë nga një shëbim kafeje, ose një dreke, imaginota që kërë dhisteti që aji do vike mua dhe blej për shumë 300.000 euro, ose 350.000 euro, një apartament ose një vilë. Dhe kjo mua personalisti ekspert, mua kjo më merë kohën time, duke arritur që t'ja shpegoj, sepse vje nga një disinformim e një agendit të thjesht, që nuk i informon as me certifikat përnësie, as me katel, as me regjistim në transakcionit, që të drita ka i huaj, kush është më janimi taksave, të gjitha këto, unë po të kemë konkurent dhe po të kemë rival të mit në tregun e njojës të mirë fill të pasurisë paluqme, mua do më dimon të në kohën time që nuk të lodhësha dhe të filloja nga fillimi, ku a i di përbalet me një profesionist të vëtet dhe vjen nga një shgënjim me një agjensie të tjerë. Si që ndodhe dhe ke menaxhimi turizmit. Këto janë, dhe më thënë, profesionistet e një grupi që unë mendoj që duhet bë një oj kontroli në për agjensit e tjera real estate që janë... Do të të trajtojmë si temë më vete, pra faktin që saj nevojshme është kontrolohet këj treg. Pa tjetër. Në mënyrë që të... Direkt, për dit me licensën a i si ekspert imobiliar. Shërbimin unë e kishtë të fjanën edhe për imobiliar. Bota e ka 2 vjetë gjithë shkollë. Është e një nga gjë, a i që vjenë
konsumon letemi dhe turizmin dhe real estate-in. Pa tjetër. Dhe kur i ofrohet një shërbim jo dinjitoz, për një vlerë të vogël. Me ndo pas taj ke real estate-i që ajit. Pa tjetër, dhe i vjen të këty dhe ti bën veprime korjuse të shërbimit gabuar që ka marrë një sektor tjetër. Fakti që efekti i shërbimit gabuar ka ndikime negative tek një sektor tjetër siç është sektori imobiliar. Mund të zgjënjen deri në atë sa të rriqen? Jo, kjo mua jo. Jo, nuk ka dot. Do marri kohë dhe do ketë efekte riparuese për personin që do të merret me atë blerë. Pra do jetë më e lodhshme. Unë deri tani e them me bindje se mbas edhe më dëgjojnë dhe i përshëndes të gjithë, i kam nga të gjitha vendet e botës, me mua kanë ngel të kënaqur dhe unë kam më shumë nga Zvicra. Zvicrën e kam për Bregdetin që i kam nga klienti, kemi bërë dhe pak si gjusë miqë, dhe ndihemi mirë me njëri tjetrin, se dhe ato kanë një emër të caktuar dhe janë vërtet lidhe dhe CEO të kompanive të ndërtimit që vinë nga vendimi. Po, kam nga Amerika shumë, kam shqiptarët tonë të Amerikës që kanë lindur dhe punojnë dhe kanë krijuar kompani shumë të mëdha atje, kam nga Gjermania shumë, kam nga Polonia shumë, po nga Zvicra, Amerika dhe Gjermania i kam të parët. Një lajmi mirë kjo. Unë ju falenderoj atëherë sepse kemi mbërritur në fund të emisionit. Faleminderit për pjesën. Je shumë gazetare profesioniste dhe unë kam kënaqësi sa jam mëfton. Faleminderit. Faleminderit Eliona, po ashtu. Kënaqësi që ishe me ne. Faleminderit edhe ju që na ndoqët. Kemi mbërritur në fund të emisionit edhe për ditën e sotme. Do të takohemi sërish nesër në orën 16:00 deri atëherë. Mirupafshim.